Domni kolkaçori u përket atyre burrave, të cilët dhanë për këtë kohë dhe për këtë vend më shumë se kushdo tjetër për mbështetjen, lirinë, dinjitetin e tyre. Im Zoti Kolkaçori shënroi diocezën e tij, jo vetëm në një kështjellë besimi te Krishti dhe Zoti, por në një kështjellë besimi të pasyrshëm tek flamuri dhe Shqipëria. Dhe porosia e Krishtit për Domni Kolkaçorin ishte: jepi Shqipërisë atë që i takon. Dhe ky burr i madh i dha Shqipërisë, i dha flamurit atë që i takon. Ja sepse në mbledhjen e parë të themelimit të pavarësisë, etrit e saj në unanimitet të plot do të përcaktonin, do të zgjidhin Domni Kolkaçorin si zëvendës kryeministri e qeverisë së parë të shtetit shqiptar të pavarur. Faktikisht ky kishte qenë arkitekti ndërtuesi i saj në territorin shqiptar. Në momentet kulmore për popullin ton, më 28 nëntor të vitit 1912, Domni Kolkaçori ndodhet në Vlorë. Duke qëndruar krah për krah me Ismail Qemalin e adhëtar të tjerë, ai firmosi aktin e pavarësisë së Shqipërisë që u kurorzua me ngritjen e flamurit kombëtar. Kuvendi i Vlorës e zgjodhi Domni Kolkaçorin zëvendës punës si prift. Ai punoi edhe si mësues duke ndjekur kështu frymën e rilindjes kombëtare për një shkollë me frymat vetare. Domni Kolkaçori erdhi në Durrës në vitin 1893. Pra erdhi në një kohë kur në fundin e periudhës osmane, erdhi në një kohë kur Durrësi ishte një qendër e rëndësishme tranziti. Durrësi ishte jo vetëm qendër e rëndësishme tranziti, por edhe një qendër politike. Në Durrës kishte shkolla greke, shkolla austriake, shkolla italiane, shkolla romune dhe nuk ishte asnjë shkollë shqipe. Një nga hapat kryesore të veprimtarisë Domni Kolkaçori fillimisht ka qenë për hapi arsimit kombëtar. A ju angazhua dhe në qështjet alfabetit të Shqipes. Veprimtaria e ti kulturore nuk u pa me sy të mirë nga autoritetet osmane e greke, sepse puna e Domni Kolkaçorit ka përcen të interesat e tyre dhe binte ndesh tërësisht me to. A i soli në Shqipëri revistën Fam Madhe Albania të Konicës, Drita të Shahin Kolonjës që dilte në Sofje, si dhe një numër librash në Shqip për të ngritur ndërgjegjen patriotike të shqiptarve për ball propagandës osmane e greke që përpiqeshin të impononin kulturën e tyre në mënyrë djallëzore. Futja e librave e botimeve Shqip të pak të kishin në këtë kohë, sidomos historie e Shqipërisë që dalë në vijenë, a e soli këtë dhe e futi dhe filloi ta popularizoi në përmjet arkipeshkvivit, klerit katolik. Ajo që e dallon të Domni Kolkaçorin në këtë kohë ishte se ai fen dhe adheun nuk e ndan të asë njëherë. Ai e shikon të gjithë shqiptarët me një dashamirësi shumë të madhe, nuk ishte dallime fetare. Dhe në këtë kohë filloi të hynte në përmjet Domni Kolkaçorit, njohje që kishe Domni Kolkaçorit. Popularitetin që kishe Domni Kolkaçorit në jashtë Adheut, filloi të hynte dhe gazeta Shqip Drita e Shahin Kolonjës, që dolli në vitin 1901. Kjo gazetë shërbeu si abetare për gjuhën shqipe, dhe këto abetare që i vinin Domni Kolkaçorit në përmjet postës arkipeshkvisë, filloi të përhapi në të gjithë krahinat e Durrësit dhe që në këtë kohë filloi të përhapej shkrimi dhe leximi shqiptar.
im Zot Kaqorri luajti rol kyç në kryengritjen e njohur të kurbinit kundër autoriteteve osmane, të cilat përmes politikës së padrejtë të taksave po rënonin ekonomikisht banorët e kësaj zone. Domni Kaqorri nuk mbeti vetëm një përhapës i arsimit kombëtar. Domni Kaqorri hyri në lëvizjen politike në vitin 1901. Në këtë kohë në Kurbin, për shkak të thatësirës madhe, plasin grevurie, një shkamje madhe. Katolikët shkonin ditë për ditë në kishën katolike dhe luteshin për ndihmë. Kisha katolike nuk mund të përballonte këto. Atëherë, ju kërkuan një ndihmë në bereket Vienës. Vjena refuzoi në mënyrë të mos bindje në kontradikt me qeverinë osmane. Domni Kaqorri ndërhyri të konsulata italiane në Durrës dhe kjeti disa ndima për ndihmuar familjet katolike. Këtu hyri në konflikt Domni Kaqorri me Vjenën dhe këta e akuzonin Domni Kaqorri se ishte një agent i Vjenës, agent i Italisë, më falë. Më vonë, acarimi i kërëngritis në kërëngritin e Shëkurbinit të lojtë të lëviste. Dhe në vitin 1903-1905, Domni Kaqorri është një ndër udhëheqësit kryesor televizijës kryengritëse në Kurbin. Aqsa në raportet konsulore austro-hungareze, Kaqorri akuzohet se ishte një nga figurat kryesore që po i shilte të lashet të mëdhaja, jo vetëm perandorisë osmane, por po kryonte edhe një konflikt në mes të Austro-Hungarisë dhe Vienës nga një prift katolik. Në këtë kohë, Domni Kaqorri filloi të ndiqet. Dhe duke u ndjekur Domni Kaqorri filloi të emigrojë në zonën e Malësisë të Prujës. Roli i Kaqorrit është shumë i madh si në kryetar i qeverisë së Vlorës, ai ka dhënë legitimitet, edhe ai ka dhënë më thonë si bashkimit ndërkonfesional, sepse para Evropës kemi dalë jo si popull, si mbeturinë një popull e aziatik, si shë kanë thonë atat të tjerë, por kanë si popull i cili ka një dashamirësi, një harmoni vlazërore dhe vetë qeveria e Vlorës ka qenë përbomë prej njerëzve të krahinave edhe të konfesionëve të ndryshme që ka qenë një shembull sui generis i pa përsëritshëm në historinë e diplomacisë. Po në Malzi, po kaller Sokola, djali kreshin, o aj dom Nikola. Djala zgan, o muzë të qezi, kur zi leu, ju shoqin Malzi. Pan Nikola, o mërë hajme e det, për e Shqipëni, qka o të i e. Vëm në në kapat, o të turkë sultanit, i e pëseza, o e rallë pëtanit. O bre fjallë të plakut, kurja e thojke, o re të qakut. Leva vrita, o bre dhe pavdes, buzza jene, jo kur të kes. Nuk do të mri hëtë gjohë. Gjitha gjachet, o mëre ju ati falni, ju të në turpët, ju kur mos janë alni. Gjitha dhizet, o pre në Shqipëni, si në Kosovë, o në Qamëri.
fjallet tue se për një funit. Për malet fushat, o për di brajt gjodhen, dhe potet, o adom një kodhen. Dom Nikola, on si shqipe moli, on kratjat, o ti smajnë që moli. E mua fjallan, po bre dhe po thot, në kokë për nese, po te besim sot. O dhe tëtë në mëtorë, na unë rritë, o flamurin e kjojë. E liria, o dhe mama dhe vëllë, në flamur marë pashtë, s'kenë dërë vëllë.